Arti dhe Zeje, programi kombëtar i Ministrisë së Arsimit, po zbatohet në 200 shkolla. Në Kukës janë 3 shkollat e përfshira në projekt, i cili ka për qëllim nxitjen e nxënësve që të mësojnë artin dhe Zeje përmes veprimtarive praktike. Është një nisme e qeverisë e cila synon që të kultivojë talentet. Janë në 3 shkollat e përfshira, kanë klubet e tyre të artit, patjetër që ata punojnë që nxënësit të kultivojnë talentin e tyre në fushën e pikturës, këngës dhe zejes, bërë të ditur zyra vendore arsimore Kukës. Ky program pritet të përfshihet në të gjitha shkollat ku vitin që vjen do të pilotohet edhe në shkollat e tjera sepse është një tendencë për ta përhapur të gjitha shkollat e tjera si programe pas mësimit për të evidentuar apo zhvilluar më tej talentin e nxënësve, thuhet nga zyra vendore arsimore Kukës. Punimet e nxënësve janë prezantuar edhe në panajirët e zhvilluara vetë nga zyra vendore arsimore Kukës dhe nga shkollat pjesëmarrëse në këtë program. Edhe vetë shkollat në ambientet e brendshme organizojnë panajire për të shfaqur punimet e nxënësve. Aftësimi i nxënësve është synim kryesor i programit Arte dhe Zeje, bën të ditur zyra vendore arsimore Kukës.